Në ditën e tij të dytë të vitit 2015, qyteti Durrësit dal nga dal ka nisur të rifitoj gjallërinë e tij të zakonshme. Ndonëse shumë prej njësive tregtare janë ende me qepenat të mbyllur, qyteti, sidomos në orët e mesditës, ka marrë gjallërinë e tij karakteristike. I veçantë është fakti se ky vit i ri ka përkuar edhe me fundjavën, duke i zgjatur në këtë mënyrë akoma më shumë pushimet e ndërrimit të viteve. Duke nisur nga dita e hënë më 5 janar, qyteti do të nisë aktivitetin e tij normal, duke shpresuar për një vit më të begat ekonomikisht. Shkollat, kopështet dhe të gjitha institucionet shtetërore apo private do të hapin si parin e vitit 2015. Dita ujë të bekuar më 6 janar, pavarësisht faktit se nuk është një ditë zyrtare pushimi, mbyll ciklin festiv i cili nisi që më 24 dhjetor në vigjilje të Krishtlindjeve.